Yeah, of course, people are really interested in getting to know. Dhe në fakt njerëzit janë të interesuar që të më shikojnë, të më pyesin dhe të tregoj historinë dhe më thonë për masat e trupit sa e kam, numrin e këmbës. What is my diagnosis? Dhe cila është diagnoza ime, pse jam kaq e gjatë? Cila është pyetja që të bën më së shumti për të qeshur, që shkakton ndoshta edhe tek ty humor, edhe ti e buzqeshja? It's a bit a tricky question. Në fakt është pyetje e bukur. Sometimes, you know, they ask me, especially children. Në fakt fëmijët gjithmonë pyesin. What I ate. Çfarë kam ngrënë që jam kaq e gjatë? If I ever played basketball. Ose nëse kam luajtur basketbol më përpara. E ke padur për shumë, e ke menduar ndonjëherë që mund të ishte basketbolli një sport që do ta, pse jo, mund të kishte qenë një sport që do ta kishte dëshirë që ta praktikoja. I don't think so. Nuk më merr mendja. Sepse ka shumë sfida fizike. I don't think I'm really interested. Nuk mendoj se jam në fakt e interesuar për basketbol apo për sportet.